Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkoi nga qytetarët të bëhen bashkë për të ndryshuar vendin. Në një postim në faqen e tij të re në rrjetin social Instagram, Basha tha se të gjithë bashkë duhet ta dëshirojmë diçka të tillë. Në kuadër të turit Po të dëgjoj, kryedemokrati Lulzim Basha u ndal në takimin me punëtorët në qytetin e Elbasanit. Kreu i Partisë Demokratike ka postuar një video në Facebook, pjesë nga biseda ku vendin kryesor e zën hallet e tyre të përditshme. Kryesor që keni me të përditshme çfarë? Si prindër, si krye familjar. Po të gjitha duan lekë për ditë. Ekonomia. A shumë do. Bon zemë të ju shpijë, zdi që të japë shkële majë për tamë. Jam 5 veta shpijë, së kemi presit majë në robër, që të dhejmë diçka për shpijë, që të dhejmë diçka për këtë majë. Po dhe ndrysë. Êshtë lukë për bjetesë? 3 vjetë puni, 130 lekë për gjënë jemë. Sa? 130 lekë. Dhe të roshë punë është të shikëshurë.